E dion, ku ka qenë vështirësia apo avantazhi në shpërndarjen dhe distribucionin e filmit të top medias në kuadrë dashurisë? Do me thënë, unë kam parë Shkodrën, për shumë. Ku kanë qenë pikat nevralgjike që ju keni arritur të jeni, ta kuptoni që këtu punoj më mirë sepse ka një infrastrukturë më shumë? Cila është Shqipëria Shkodra, jo në këtë kuptim? në rastin tonë, Shkodra fatmirësisht ka një kinema, ka një kinema funksionale, tek e cila mund të bëhet dhe më mirë, natyrisht mund të vijë dorë për të bërë më mirë, po të paktën ekziston një kinema, ekziston një beze projeksioni, një projektor, një biletari, infrastruktura e një kinemaje normale. Një nga fatkesish qytetet e pakta në Shqipëri që kanë një kinema të tyre. Pastaj ka kinema Gjirokastra, ka një kinema në Elbasan, që është një kinema private, le të themi. Po. Më pas ne kemi, për shkak se donim të ishim afër Korçë? vendeve qendrore, Ka në Korçë kemi e ka bërë projektuar, e ka bërë jo, vetë nuk e ka ekziston më bërë kinemaje, ne presidentin e kemi Ndërcë. projektuar në Me rajonin teatrin e Ndërcë. e Korçës Shtëpi filmin, Kulturë. duke, si me thënë, marë edhe investimin e çuarjes së projektorit, të bezës projektorit, të njeriu që projekton filmin që duhet të rri Po. aty, po njëkohësisht edhe duhet të kemi një asistencë për shitjen e biletave, sepse është tjetër gjë të shesë, është një shfaqje teatri, tjetër gjë të shesë është një Sigurisht. film, e gjitha këto me radhë. E njëjta gjë edhe në Vlorë, do të thënë, qytetet të cilat janë të mëdha, do duhet që të marrin makinën dhe të vinë deri në Tiranë për të parë një film, kur fare mirë mund të ishte. Dhe problemi me këtë është edhe fakti që për shkak të mungesës së burimeve tona njerëzore, ne nuk mund të rrim për një kohë të gjatë siç mund të rrim në Tiranë për 2-3 muaj, 4 muaj. Që të Aty ndërtojnë mund të gjithë rrim vetëm me infrastrukturën nga disa, fillimi. eksakt, duhet mund të rrim vetëm me disa ditë, që mund të jetë një fundjavë ose pak më tepër. E njëjta situatë fatkeqësisht është edhe në, do të thënë, për mendimin tim në Kosovë është një çik më mirë, të pak nga sa kam parë unë. Do të thënë, vetë Prishtina ka më shumë salla se Tirana një herë. Që mund të jetë edhe absurde në raport Raport me me numrin numrin e e popullsisë, po. popullsisë. Ka salla shumë të mira, ka një konkurrencë mes dy rrjeteve kryesore të kinemas atje, Cineplex dhe Sinestar janë një garë të vazhdueshme me njëri tjetrin. Është Cinemarin në Prizren. Cinemarina pastaj në Prizren, pastaj kinema Hyrie Hyrie Hana në Gjakov, Hana, gjithashtu është një niveli shumë të lartë. Shkupi, Maqedonia po ashtu është problem tjetër më vete, sepse të gjithë vendet të cilat kanë dalë nga ky konflikti i Ballkanit të viteve 90, çdo gjë të mirë që trashëguan nga pikpamja infrastrukturore u prish. Unë për shkakun kam qenë vetë dëshmitar i qytetit tim të lindjes, Erseka ka pasur një kinema shumë të mirë, e cila në fillim të viteve 90 u bë vend ku masturboheshin me filma pornografik të projektuar në bezë. Dhe më vonë nuk e di ç'u bë me të dhe më vjen keq që sot e kësaj dite për Ka shkakun një qytet masturbime të shumta. Po, si duket u Shkërmoqë. prishte ajo. Dhe qytetet e tjera të mëdha nuk e kanë këtë gjën. Dhe ndërkohë që ti shkon në çdo vend të botës ku dhe një qytet absurde, fare absurde ka salla kinemaje. Një tjetër gjë që ne s'kemi në Tiranë është salla të vogla që dikur i kemi pasur dhe nuk i kemi më. Sepse po themi kot, filmat e festivaleve të filmave nuk janë për Cineplex. Këtë do ta themi, një film autor, jo domosdoshmërisht është në e për një të audiencë shfaqur në madhe. Cineplex. Dhe Më jo thënë, vetëm okay, qytet, ka ndodh në filma për botë, festival, ka filma po, për publik, ndodh ka në filma për botë që Netflix. filmat të mdhenj autor, po flasim për regjisorë të përmasave botërore dhe po flasim për një makineri të tërë nga mbrapa. Pra natyrisht që filmi i Christopher Nolan, i Martin Scorsese do shfaqet në salla multiplekse të mëdha, por harrojeni ju që një film i Lars von Trier shfaqet normalisht në përsalla në kinema sepse nuk ka sens, nuk ka publik. Publiku do e mos është i ndarë sepse është një tjetër publik i cili lexon ku diun Colin Hoover dhe Daniel Steele, është tjetër publik ai që lexon Umberto Ekon. Nuk mund të jenë njësoj. Dhe arsyeja kryesore, ta mbaroj Ermal, është kjo që për këtë bijem dakord të gjithë, do të thënë plani i masave për të ndërtuar salla kinema të paktën në qytetet kryesore. Unë nuk po them hajde ndërtojmë një sallë kinema 10 e kinema, 10, në përmet, 10. po të paktën në qytetet Po të ketë tona një në kryesore. Saran, një në Vlorë, një në Shkodër, që t'jenë në standardet e në një pranuara e sistem po, eksakt. Që është edhe i kontroluar, që E është regjiluar në edhe DCP, që çon po. raport, që ka KDM, ka DCP edhe...